Mi brama fanca të YouTube-it. Jemi me Anastas Bej Likogën, me tonin, pikërisht tek Hotel Bar Restaurant Likoga. Zoti i pronarit ka marrë të peshk për neve sonde. Jemi në datën 24 tetor 2011. Që që është një natë e parruar për ne, si çdo natë tjetër në Hotel Bar Restaurant Likoga. Tani me tonin, nuk e di çfarë do të thotë toni janë dy fjalë. Po un po mendoja ta prisja, por nuk shkon që un ta pres Shiritin. Vetë se pronari mund ta presë Shiritin. E filloi ma. E kthem karakter. Kjo është Anastazi para e hekim kokën. E hekim kokën. Ah, është i bukur. Ne përdorim, do ta përdorim për supë. Kjo do bëhet supë. Për supë, do bëhet supë shumë të shkëlqyer. Pastaj e presim. Feta. Gjitha kjo do bëhet në zgarë sonde. Për momentin, see you next.